Sot ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ për të parë së bashku zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Pavarësisht se prej disa muajsh përjashtojnë në mënyrë kategorike çdo nismë të grupit të rithemelimit, sot mazhuranca në Komisionin e Ligjeve ka miratuar kandidatin e preferuar të Sali Berishës për antar të autoritetit të dosjeve. Ka reaguar ashpër Demokrati Gazmend Bardhi, i cili ka quajtur deputetët socialist si të pafytyr. Ndryshe nga sa kanë deklaruar deri më tani, socialistët miratojnë kandidatin që mbështet Sali Berisha për antar të autoritetit për hapjen e dosjeve. Këtë të premte, Komisioni i Ligjeve shqyrtoi kandidaturat për antar të autoritetit, mes të cilave ishte dhe Simon Mirakaj, që ishte mbështetur me firmat e Sali Berishës, deputetëve pjesë e Komisionit të Rithemelimit, aleatëve të Partisë Demokratike dhe ligjvënësve të LSI-s, duke i dhënë 28 nënshkrime. Kjo bëri që Gazmend Bardhi të reagoj ashpër ndaj socialistëve të Komisionit e Ligjeve, duke i etiketuar disa herë si të pafytyr. Jeni edhe të pafytyr, sepse keni bërë një betim grupi juaj parlamentar, që nuk votoni asnjë person që propozohet nga non gratat, keni thënë, nga Sali Berisha. Dhe sa po votuat, një person që e ka propozuar Sali Berisha. Ja këto jeni ju. Ju jeni të pafytyr. Ju tjetër gjë thoni dhe tjetër gjë bëni. Jo vetëm kaq, Bardhi u kujtoi socialistëve edhe bashkëpunimin që ata kanë shprehur me PD-n që nuk mbështet Berishën. Ju përfaqësoni ata njerëz që tjetër gjë thoni dhe tjetër gjë bëni. Vini këtu dhe thoni duam të bashkëpunojmë me opozitën e të krijojmë institucione që funksionojnë në mënyrë konsensuale, sepse ajo është një temë që ka nevojë për konsensusin dhe mbështetjen e gjithë shoqërisë. Dhe nuk mund tjetë vota juaj, edhe mbështetja e non gratave, që përcakton përbërjen institucioneve publike. Partia Demokratike në Kelejda Libejin mbështeti kandidaturën e Marcel Hilës, që Partia Socialiste e rrëzoi, ndërkohë në parlament, kaluan kandidaturat e Gentiana Sulës dhe Albert Nikolës për antar të autoritetit për hapjen e dosjeve. Kalim të vijës së kuqe e ka cilësuar Berisha qëndrimin e ashpër të Gazmend Bardhit. Ai shpërtheu në akuza duke akuzuar edhe për vrasjen që ndodhi para zgjedhjeve të vitit kaluar në Elbasan. Retorika e kujdesshme mes dy grupeve në Partinë Demokratike ka marrë fund. Sali Berisha e konsideroi Kalim të vijës së kuqe gjuhën e përdorur nga Gazmend Bardhi në Komisionin e Ligjeve, duke akuzuar drejt për drejt këtë të fundit për vrasjen e ndodhur në Elbasan dy ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit. Gazmend Bardhi lufton për të shpëtuar shpirtin e tij. Unë e kuptoj luftën që bën për shpëtuar shpirtin, por prapë është i pashpresë. Të zbardh njëherë, të mos i thuar lavde spakut, se do japim të shans apo atë shans, po të zbardh pak rolin e ti në vrasjen në Elbasan. Bardhi dhe Balla janë absolutisht përgjegjësi direkt politik për atë gjakderdhje. Në konferencën e përjavshme me gazetarët, Berisha sulmoi dhe Enkeleda Libejin për vendimin e ti për t'i dërguar kuvendit në mënyrë të njëanshme emrat e komisioneve për reformën zgjedhore dhe ato territoriale. Një shalatan që ka mungesë totale respekti për vetë e ti, keq përdoret në mënyrë ekstreme nga Edi Rama, harron se ka patur funksione transishme dhe në qeveri, dhe kur bën akte të tilla, vetëm sa shkelmon mbi veten e tij. Berisha i kërkoi bashkëpunëtorit të drejtësisë, Nureddin Dumani, të shkojë më tej me deklarimet e tij, duke treguar emrat e politikanëve të përfshirë në vrasje. Ndaj dhe Dumani është fytyra e vërtetë e këtij shteti. Është fytyra e vërtetë e kësaj qeverie. Absolutisht. I bëj thirrje. Edhe Besian Xhixhës të rrëfehet plotësisht për lidhjet politike, të deputetëve, të ministrave, mbi ministrave. Çfarë është Don Lala? Don Lala është Edi Rama i Elbasanit.
Ish kryeministri denoncoi dhe vendimin e Ministrisë së Drejtësisë, e cila pranoi kërkesën e gjykatës së lartë për të mos lejuar rekursin në proceset administrative. Dhe për llogaritet që numri i rekurseve nga cilat do të tërhiqen institucione shtetërore të jetë 3800. Por vlera e kësaj tërheqje është miliarda euro dëmë për pasurin publike dhe qytetarët shqiptarë. Mbrëmjen e të premtes, Komisioni i Rithemelimit do të mblidhet për të përcaktuar kandidatët që do të jenë në listën e kryesisë që do të votohet këtë të shtunë nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Fatmir Mediu ka marrë pjesë në konferencën për sigurinë që u zhvillua në Ukrainë. Ai theksoi se Rusia kërkon të krijojë tensione në Ballkan. Gjatë vizitës së tij në Bukuresht, ai u prit edhe nga kryeministri rumun. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu mori pjesë në konferencën për sigurinë zhvilluar në Rumani. Gjatë këtij takimi, ku ishin të pranishëm përfaqësues të Kongresit Amerikan dhe deputeti i Partisë Socialiste Tony Gogu, Mediu tha se Rusia kërkon të destabilizojë Europën dhe për këtë ka një aliancë të qartë me Kinën. Ai vuri në dukje sërmatosja e Serbisë nga Rusia dhe Kina, duke shpenzuar rreth 3% të GDP-së pa pasur asnjë lloj kërcënimi. Prania e Rusisë dhe Kinës në rajon, probleme në Bosnjë-Hercegovinë dhe ngjarje të tjera e bëjnë Ballkanin shumë të brisht nga ana e sigurisë. Gjithashtu, sipas Mediut, krahasimet që bëhen ndërmjet Kosovës dhe Ukrainës janë krejt të pabaza dhe tregojnë qartë që Rusia kërkon të krijojë tensione në Ballkan. Kryetari i Partisë Republikane ndërkohë u prit në një takim dhe nga kryeministri i Rumanisë, të cilin e falenderoi për mbështetjen që ka dhënë Shqipërisë për antarësimin në NATO dhe negociatat për Bashkimin Evropian. Kryeministri rumun, ndërkohë shprehu mbështetjen për përfshirjen e Shqipërisë në nisma të rëndësishme, siç është ajo e tre deteve, duke thënë se pas sulmit rus të Ukrainës, merr një rëndësi të madhe për zhvillimin dhe shmangjen e varësisë energjetike të Evropës nga Rusia. Çmimi i karburantit është rritur këtë të premte nga 229 lek për liter, nafta do të shitet me 239 lek, benzina do të shitet me 237 lek për liter, kurse gazi me 90 lek për liter. Bordi të transparencës lidhur me vendimet e mbledhjes këto çmime të caktuara nga ky bord do të hyjë në fuqi sot në orën 18 dhe do të jenë të vlefshme deri në vendimin e radhës. Sektori i turizmit po tek kalon krizën e rëndë të ardhur si pasojë e pandemisë. Besnik Vathi, përfaqësuesi tur operatorëve, thekson se interesi për këtë vit është shumë i lartë dhe si nga turistë huaj, ashtu edhe nga shqiptarë që duan të pushojnë në vendin e tyre. Po ashtu duan të pushojnë edhe jashtë Shqipërisë. Dy vendet më të preferuara për shqiptarët që zgjedhin të pushojnë jashtë Shqipërisë janë Turqia dhe Greqia. Sezoni turistik i këtij viti pritet të tejkalojë krizën e krijuar nga pandemia. Sipas të dhënave të Instat, të huajt që erdhën në Shqipëri në 4 muajt e parë të këtij viti ishin 1.07 milion ose 3% më pak se në vitin 2019. Përfaqësuesi i shoqatës së tur operatorëve Besnik Vathi shprehet se interesi për të udhëtuar është shumë i lartë. Interesimi për të udhëtuar për pushimet verore në për plazhe është i madh si nga shqiptarët jashtë vendit, ashtu edhe nga të huajt brenda Shqipërisë. Veçoritë e këtij viti në raport me vitet e tjera normale janë disa veçori. Së pari, ka më shumë mundësi fluturimesh. Turqia dhe Greqia rezultojnë dy destinacionet më të favorshme nga ana financiare për të kaluar pushimet këtë verë, më shtrenjtë mbetet Europa. Çmimet më të larta janë drejt vendeve të Europës perëndimore, përgjithsisht drejt Francës, Gjermanisë, Italisë, Spanjës, por janë më të lira apo me rritje shumë të ulët drejt Turqisë dhe Greqisë. Pra janë më të pranueshme dhe me mundësi shumë të mëdha sesa vitet e tjera. Përfaqësues të sektorit të turizmit i kërkojnë qeverisë që të marrë masa për të menaxhuar trafikun gjatë verës në mënyrë që të mos krijohen vonesa. Uli taksën e kalimit kufitar nga 10 euro në 1 euro, do doja të zbatohej sa më shpejt të jetë mundur,
pasi ka rreth një muaj e gjysmë, dy muaj që ky vendim u shpall, por akoma nuk është vënë në zbatim. Tani të njëjtë të vetmet vendime duhet të organizimit të trafikut, të lëvizjes autobusve, të paksimit të vonesave nga aeroporti drejt plazheve. Rritje më të lartë pati numri turistëve gjatë periudës janar-prill nga Anglia e Greqia, të cilët u 6 fishuan, nga Spanja u 5 fishuan dhe nga Italia u 3 fishuan. Ndërkohë, Kosova ka pasur rënjen më të ndjeshme, me 13.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2021. Rritje të ndjeshme gjatë kësaj periudhe ka pasur edhe numri i shtetasve shqiptar të dalë nga territori i Shqipërisë, me rreth 52.3% krahasuar me janar-prillin e një viti më parë. Flasim tani për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në fshatin Sul të Bilishtit, një fëmijë 2 vjeç që ka ndëruar jetë. Ai ka pirë raki në vend të ujit, por për më tepër informacion rreth kësaj ngjarje të rëndë, kolegu Roland Beqire, i cili ndodhet pranë fshatit Sul dhe do të kemi komunikim të drejtë për drejtë. Roland, të përshëndes. Atyre, a mund na thuash se si ka ndodhur ngjarja që çoi në humbjen e jetës së 2 vjeçarit në Devoll? Ne jemi pikërisht në fshatin Sul, pas shpinës time ndodhet familja Perona, e cila si pas policis në orë të parat të paradites sotme ka quar në spitalin e qytetit Bilishtit pa shenja jetë fëmijën e tij 2 vjeçar. Nga ana e deklarimeve që kanë bërë familjarët për para mjekëve, por dhe që më pas që doli nga analizat para prake që janë kryer në trupin e fëmijës, ka rezultuar se u gjetën mbetjet alkoolit. Si pas dëshmive të mbledhura nga ana e familjarëve dhe të afërm të kryefamiliarit Arben Perona, mësohet se nëna e fëmijës e përdor të rakim për t'i lyer disa puçra që i kishin dalë fëmijës në këmbë. Aty, nga neglizhenca dhe aksidentalisht, ena ku mbaj rakia ishte pranë fëmijës. Ja ndeshur vetëm pak sekonda, pasi nëna sa po kishte dalë nga shtëpia, ku ishin dhe familjarët e tjerë, ishte kthyer brenda dhe fëmija ishte gjetur i shtrirë në dysheme. Është marrë me urgjencë është të dërguar në spital, por mjekët të spitalit të Devollit konfirmojnë sa i kam mbritur pa shenja jete, si rezultati asfiksis të shkaktuar nga përdorimi alkoholit. Sasia alkoholit është nuk ka qenë e konsiderueshme, ka qenë vetëm një glënjk apo dy glënjka që mund të ketë konsumuar fëmia. Ndërkohë, policia nga ana e saj ka klasifikuar tani për tani ngjarjen si aksidentale. Trupi i pajet i fëmijës 2 vjeçar ndodhet në morgun e qytetit të Korçës për të bërë dhe analiza më të thellësishme për të thënë ndoshta edhe shkencërisht shkakun e vdekjes që i ka shkaktuar fëmijës 2 vjeçar. Ndërkohë mund të përmendim që familja ka edhe 2 fëmijë të tjerë, relativisht të mëdhenj, një djalë 18 vjeçar dhe një vajzë 17 vjeçare. Fëmia tjetër pra ishte 2 vjeç. Ndërkohë, Roland, në momentin që ndodhi ngjarja në shtëpi, veç mamas ka patur edhe pjesëtar të tjerë, më the pak më parë? Po, ka pasur edhe pjesëtar të tjerë të familjes, po kanë qenë në oborr jashtë, domethënë jashtë banesës. Nënës si ishtë dashur në rufe, do me të në mënyrë rufe të hynë të dilte shumë pak minuta, por kur është kthyer fëmijën e ka gjetur të shtrirë në dysheme. Dhe pranë saj ishte ena e derdhur ku përdorej rakia që i shërbente për të lyer këmbët e fëmijës që cilët ishin mbuluar me disa puçra dhe mendoj pra këto mjetet rrethanore që me anë të rakis mund të zhdukeshin këto puçra nga këmbët. Ko, po thua që gjithë ngjarja ka ndodhur vetëm në pak çaste, pra fëmia ka ndruar jetë në shtëpi, ka shkuar i pajet në spital? Po, ka shkuar i pajet në spital. Ky është konfirmim zyrtar që japin mjekët e spitalit Korçës. Ai ka mund të ketë gjetur vdekjen që në shtëpi, që në moment, pasi thashë shumë pak sekonda janë dashur që fëmia dhe distanca midis kohës kur nëna i kishte lyer putrat fëmijës me atë rakin dhe dalja e saj jashtë dhe kthimi i saj brenda ka qenë vetëm brenda disa minutave. Kështu që por shkaku dhe se kur ka ndodhur vdekja, pritet dalje dhe ekspertiza zyrtare, mos tregohemi të nxituar për këtë rast. Por mjekët konfirmojnë se ai ka vajtur i vdekur në spitalin e Bilishtit. Ndërkohë fëmia vuante nga ndonjë shqetësim shëndetësor?
Jo, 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 jo. Deri tani prindrit nuk kanë deklaruar qoftë për para mjekëve, qoftë për para oficerit. Pra gëzonte shëndet të plot. Gëzonte shëndet. Dhe gjithçka vjen vetëm nga konsumimi i alkoolit. Alergjike që mund të kishte. Po, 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 po. Që ka shkaktuar mbytjen e menjesh. Në qartë. Mirë, Roland, unë të falenderoj. Të falenderoj për informacionet që përcolle në këtë lidhje të drejtë përdersa e përket kësaj ngjarje që është vërtet e rëndë. Ndajemi nga kolegu Roland Beqiraj, kalojmë të tjera zhvillime. Gjykata e Kurbinit ka dënuar me 14 vite burg 60 vjeçaren Drane Deda, e cila goditi për vdekje me bashkëshortin Lesh Deda, krimi ndodhur në nëntor të vitit 2020 në fshatin Sanxhak, e ka qelluar me shqepar në fakt bashkëshortin e saj. Nëna e 10 fëmijëve ka dëshmuar se e ka goditur në kokë kur ai ishte në gjumë. Referuar dosjet fitimore thuhet se në momentin e ngjarjes çifti bashkëshortëve kanë qenë të vetëm në banesë dhe kanë debatuar me njëri tjetrin pasi burri i alkoolizuar e dhunonte atë vazhdimisht. Pas krimit 60-vjeçaria u dorëzua në polici dhe e penduar deklaroi se e kishte kryer në gjaknzësi. Pas një sherri në familje, djali vret me thik babain dhe vëllain e tij. Krimi ka ndodhur mëngjesin e sotëm në veri të Mitrovicës. Mësohet se viktimat janë avokati Milan Bigovic dhe djali i tij. Kanë qenë njëri prej vëllezërve Binjak, i cili është konfliktuar fillimisht me të atin, më pas Binjaku i tij ka tentuar të mbrojë babain, por ka marrë edhe ai plag të rënda. Të dy kanë ndëruar jetë në vend. Ngjarja është bërë ditur nga Për Kosova Press nga zëvendës drejtori rajonal Besim Hoti, i cili ka njoftuar se autori është arrestuar. Mbëdhjet shqiptar janë nxjerrë nga kampi i ISIS në Siri, me së cilëve 9 janë fëmijë dhe 4 gra. Nxjerrja e tyre nga kampet e ferit konfirmohet nga zyrtari Lars Sirian përmes një postimi në Twitter. Riadhësimi i tyre në vendin tonë do të bëhet gjatë këtyre ditëve. Për këtë riadhësim, numri i shqiptarve të riadhësuar nga kampet e ferit në Siri, Roj e Al-Hol, shkon në 38. Operacioni i fundit u krye më 1 gusht 2021, kur në tokën shqiptare erdhën 5 gra dhe 14 fëmijë që jetonin prej vitesh në kampin famkeq Al-Hol në Siri. Bigarkesa dhe stresi të zgjatur gjatë pandemisë ka çuar drejt ezaurimit 70 mjekë të urgjencës, ekspertët e cilëson një kombin alarmi për sistemin shëndetësor në vend. Bigarkesa dhe stresi të zgjatur gjatë pandemisë së Covid ka çuar drejt ezaurimit shumë prej bluzave të bardha në mbar botën. 62% e mjekëve të urgjencës në 89 shtete, të pyetur nga Shoqata Evropiane e Mjekësisë Urgjencës, kanë shfaqur të paktën një prej shenjave të burnout. Shifrat në Shqipëri janë dhe më të larta. Përgjigjet kanë ardhur në Shqipëri e rëndisin atë ndër vendet me shifra pothuaj të larta, njësoj si Portugalia, si Turqia, si Italia, më mirë se sa Franca, por që janë bi atë mesatare. Pra rreth 70% e të intervistuarve kanë referuar të paktën një simptom të sindromit burnout. Studimin që vjen në ditën ndërkombëtare të urgjencës mjekësore, kryetari i Shoqatës Shqiptare, Edmond Zaimi, e cilëson një këmban alarmi për sistemin shëndetësor në vend. Personeli sipas tij, konsumimi në vendin e punës po e shfaq në disa forma. Mungesë në interesit për punë. Në studim ishte parë që 25% e intervistuarve kishin tendencë për të larguar nga puna. Kjo ndikon në mënyrë negative tek shëndeti të sëmurve, në kujdesin e urgjencës, në cilësinë e këtij kujdesi. Dhe ky bëhet një rreth vicios, një rreth i keq, sepse do shtohet ngarkesa për ata që janë akoma në shërbimin e punës, po kjo ngarkesë do thelloj akoma më tepër burnoutin. Burnouti do shtojë largimin. Sindromën e burnout, sipas studimit, po e shfaqin më shumë profesionistët e rinj në shërbimin e urgjencës. Erion Bala, specializant i vitit të tretë, tregon vështirësitë me të cilat përballet gjatë punës në urgjencën e sëmundjeve të brendshme në QSUT. Patjetër që shumë e vështirë dhe orët e zgjatura ndikojnë shumë, sepse fillin i
orëve të gjata, por do të flasim dhe me punën dhe kapacitetin e paraqitjes së smurëve në urgjencë. Sepse shërbimet ndahen në 8 orash që janë paradite dhe 16 orash shërbimin e pasdites. Në shërbimin 16 orash qëndrojnë vetëm 4 mjek, të cilët përbëhen nga 2 mjek primar dhe 2 mjek specializant. Dhe në një minimalisht mund vinë diku tek 300-350 raste. Konsumimi në vendin e punës po shfaqet dhe me braktisjen e specialitetit të urgjencës nga mjekët e rinj. Vetëm një prej tyre këtë vit ka përzgjedhur këtë specialitet nga 15 vende të lira. Pavarësisht se prej 2 vjetësh punon në urgjencën e sëmundjeve të brendshme në QSUT, Kledi Prifti, mjek i përgjithshëm, e ka me më dyshje ndjekjen e këtij specialiteti. Pandemia ishte eksperiencë dhe përvojë për ne, sigurisht që na dha lodhje, por në fund t'ia vlejti sepse ne ju gjendëm dhe ju shërbëm qytetarëve për rrethin e Tiranës. Mua më pëlqen shërbimi në sëmundjet e brendshme, në mjekësi interne. Pse jo urgjencë? Sepse urgjenca mendoj që ka nevojë për mosha më të reja dhe të ezauron shumë shpejt me punë dhe me angazhim jashtë masës të madh. Specializimi për mjek urgjence në vendin tonë është relativisht i ri. Prej vitit 2015 deri tani, nga Universiteti i Mjekësisë kanë dalë 25 mjek të tillë. Pjesa tjetër e personelit shëndetësor që shërbejnë në këtë fushë vijnë nga specialitete të tjera. Banorët e lagjes 24 maj në Vlorë protestuan sot pasi pallati që banojnë rrezikon të shembet, kërkojnë nga institucionet një zgjidhje të menjëhershme. Mojsi Lamaj, një prej banorëve të katit parë të këtij pallati në lagjen 24 maj në Vlorë, në vitin 2009 mori leje në bashki për të kthyer apartamentin në lokal. Gjatë punimeve banorët dyshojnë se është ndryrur tek muri mbajtës, pasi për asaj kohe muret e banesave të tyre janë plasaritur. 40 familje për e vite është jetojnë me frikë. Në palat është ndërhyrë, është prerë muri mbajtës në ana e jugut. Ka lëvizu palati, ka lëvizu qiko, ka qarë. Unë që jam më katë pestë, unë e ndjej shumë, jam në yrinë tjetër. Bile lartë në solet, më shkëputur ajo soleta nga njëra tjetra, 10 mm. Qa bje lartë, binde brënda, erdi djali që me regulloj. Kam shumë shok inxinjerë ndërtimi, edhe njëri nga ta më thama, vetëm në parafabrika nuk ndërhyjet. Ne flem me stres çdo ditë, nuk duhet na paguajnë shpit, po më shumë duhet na paguajnë dëmin moral. Pas ankesave të një pasnjoshme, emergjencat civile vendosën që banorët të lënë apartamentet, dhe ditën e djeshme Këshilli Bashkiak miratoi fondin e bonusit të qiras. Banorët këtë mëngjes protestuan duke thënë se përpara se të lënë banesat, duan garanci nga institucionet. Nuk besojnë se bashkia do t'ju paguajë qiran. Vendosur të jepet bonus i qiras për fondi, është qelur fondi për këtë vitin 2022, nuk e dim pasaj mëtej, e para e dyta, nuk në ka arru një dokument ligjor, tamam, me vull, me firme, me numër protokolli, po me një, na edhe një defter bakalli në fillimisht. Kanotat emergjensës me një letër pa numër protokolli, pa vull, pa gjë, si do i këmina palatin e me një fjallgoje? Ti merë një vendim, si këshilë bashkek, i merë një vendim të tilë, pa e ditu se qërë do bet me palatin. Drejtori urbanistikës në Vlorë, Jurgen Çollaku, sqaron se ekspertiza paraprake e kryer nga Instituti i Ndërtimit nuk e ka vlerësuar këtë pallat për të shembur. Instituti i Ndërtimit po vin për herë të dytë për të bërë rivlerësimin e objektit. Me një shikim të parë dhe me një vlerësim të parë që po paraprake që po diskutuan, me një detë thanë që nuk ka ndonjë problem në strukturë për të shëmbur pallati ose të këtë rrezikshmëri që pallati të rrëzohet. Por gjithsesi, po marrin gjithë materialet përkatëse, edhe do dalin me një vendim edhe me një rivlerësim, mund të themi përfundimtar. Për kryerjen e punimeve pa lejë, e vetmja masë që është marrë për pronarin e këtij lokali është një gjob prej 500.000 lekësh, e vendosur një vit më parë nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit.